Tre nxënës të moshës 13 vjeçare kanë përfunduar në emergjencë, pasi janë lënduar me mjetet të ftofta në pjesë të kokës dhe gjymtyrë të trupit. Të lënduarit, sipas doktorit Jeton Vorfi, shefi i repartit të emergjencës në Spitalin e Përgjithshëm Isa Greza në Gjakov, janë lënduar me mjetet të ftofta e pas trajtimeve në emergjencë janë liruar pasi kanë lëndime të lehta. Nga ambullasa e qytetit janë sjellë tre fëmijë të lënduar të moshës 13 vjeçare, siç duket kanë pas një konflikt mes vete. Lëndimet trupore kanë qenë të lehta, kryesisht fokusuar në kokë dhe në gjymtyrë të sipërme, janë shkaktuar me mjete të ftofta, por për fat të mirë kanë kaluar mirë, kështu që pas tretmanit që kanë marrë, janë rrëshuar në shtëpi. Kjo ngjarje ka ndodhur në korridorin e shkollës Selman Riza në paralagjen Dardani, ku sipas drejtorit të këtushëm Gjok Osmani, nxënësit derisa gjindeshit në korridorin e shkollës janë lënduar me gëshër e stilit laps, të cilat i kanë marrë në shkollë. Qatë pushimit të gjatë, dy nxënës janë kacafit me zveti dhe paka shumë kanë shku duj me sen me gjanat forta me slëllaps dhe me një loj gërshene, janë, kanë gërvish njëri tjetërin. I solëm në tëmë në nërgjenë dhe tani fardojnë procedurat tjera. Drejtori Osmani thotë se do të vazhdohet me procedurat ligjore dhe do të vendoset për nxënësit të cilët janë përfshirë në këtë incident. Ne do të marrim masa konform ligjit dhe të shohim tashti edhe fakte tjera të cilët janë në shkollë, kemi kamerat dhe shohim pak a shumë gjendjen çu është. Rastin e ka konfirmuar edhe drejtoria rajonale e policisë në Gjakov, të cilët kanë thënë se policia është duke vazhduar me procedurë të rregullt hetimore.